Kisha e shënkollit në kurjen të fjerit është ndërtuar në fundin e shekullit të dëmbëdhjet dhe fillim të shekullit të trembëdhjet. Gjëtë shekullit të gjështëmbëdhjet, kishës ju bë e rementimi rëndësishëm, ku të mburi u zvencua me qati druri. Gojdhona të regojnë se kisha kishtë dëmtime të rënda nga lëkundjet e një tërmeti që kishtë rënda atë ko. A e kishës të rindërtuar janë punuar në vitin 1578 nga Birion Ufrit Nikola së bashku me një piktor të qëhetur Johan. Sot edhe pse kanë kaluar fare pakon nga ndërhyrjet e fundit brenda kishës, ish profesori i gjuhës dhe letërsis dhe njohës i Mirizonës, i zonës, Gjemal Gjemali, pohon se duhet bërë ndërhyrje emergjente në afresket dhe ikonat e kishës, që kjo pasuri e rëndësishme të rashgjimis historiko-kulturore të jetë kur dojër gati për vizitorët. Ikonat janë zhdukur pëthojse, po që për përvërejt jetë jetë bëjun, Ας σε κτώ δύο τα ρηπαρόχαν και τη γίδα δε δε ρημισό τον πέτεν τα πάρη παρόρα. Καβλέρα τα μδά νιώσε τα ιστορίες, τα κουλτούρους, οι οθείες του ζώνους που δεν μιλιάρα. Πραγματά, Ινστιτούτοι Μονουμέντου Βέτ Κουλτούρας, που στέτει λοκάλια από κεντρώρα κουζό και όπτ, δύο τα ιντερεσόχετ με σούμ. Banorët e zonës edhe pse i përkasin fesë muslimane, viojnë të ndjekin rritet e dikurshme në kish. Gjemali thotë se ndezje e qërinve dhe faljet mbëngjall traditën e dikurshme, ndërsa kisha vion të jetë vendi për shpirtjeve.